Mobileri Drenica, gjithçka që ju duhet për shtëpinë tuaj. A dëshironi që shtëpia juaj të duket të bukur, moderne dhe e kuruar në çdo detaj të saj? Ejani në Mobileri Drenica. Prej më shumë se 13 vitesh na gjeni në New Shopping në Suedi. Mobilje, ndriçues dhe gjithçka tjetër që duhet për shtëpinë tuaj, me një stil unik e të veçantë. Mobilje që vijnë nga e gjithë Europa, e madje edhe nga India e largët. Mobileri Drenica, shtëpia juaj e rehatis. Mirë se të vini. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në New Shopping, një qytet në Suedi. Jemi këtu me një nga biznesmenet më të njohur të këtij qyteti, biznesmen shqiptar i cili ka ardhur nga Kosova. Prej shumë vitesh ushtron aktivitetin e tij në një mobileri, Mobileri Drenica. Jemi pikërisht me zotin Syl Shala. Zotë Shala, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë dhe ju uroj shumë suksese për këtë biznes që prej 13 vitesh më sa duket ka rezultuar i suksesshëm. Po faleminderit ju si keni ardhur. Që 13 vite ne kem këtë biznes, mirë shkon, jemi punojmë së bashku familja, jemi 4 vëllezër, punojmë të gjithë së bashku këtu. Pash që këtu keni edhe një komodin të ardhur nga India, i referohem një bisede para prake. Por ne kem të gjitha mobilet, por aja komodina është pej Indije, është dronë, na porositëm edhe prej Indije vinë shumë gjerat në ndryshme, janë të mira. Po në përgjithsi, mobilet janë prej Evropë. Sa vështirë është konkurenca në Suedi, duke qenë se ju vini nga një shtet tjetër, apo jeni ndjeri barabart mes të barabartve në Suedi, suedezve? Po normal është vështirë, kur të afilojsh një biznes në shtet tjetër, por me puna rritë gjithëse. Kur të punojsh, e arritë çdo gjë. Si kanë qenë fillimet tua, si keni mbritur dhe ardhur në Suedi? Po në fillim edhe ne kemë ardhur sikur të gjithë tjertë. Se azilanta, kemi kërku azil të, pasa ne kemë fitu drejtën e asilit, edhe kemë fillu me punu, fillimisht këmë punu, kjo ka qenë mobileri edhe më herët, mbas një kohë, e kemë po marveshjen e kemë bleket mobilerin që 13 vite. Atëherë, aktivitetin tuaj ju e keni vetëm në New Shopping apo në edhe në qytetet të tjera? Pra e keni të shtrirë si biznes edhe në qytetet tjera të Suedis apo synoni të zgjeroni aktivitetin? Për momentin jem vetëm në New Shopping të shofëm si shkojnë punët. Qofë si shkojnë puna mi, mendojmë edhe me rritë dhe ma shumë, me zgjano edhe në qytete tjera, po të shofëm. Mobileri Drenica e konsideroni si një sukses tuaj? Pas se ditë është vesej që i po, emni është, pas se na jem prej Drenice, so, jena me jervesh me regjistru Drenica. Por, mirë ka shku dhe risat, edhe emni sështë edhe atë që me rëndësit e suedest, emni së që pesho, me rëndësi është pritja, se që shë e pretë mishterit, pro na kena arrit me pritjen që e bojmë të edhe kem posë sukses dhe resët. Si funksionon puna në biznesin tuaj? I prodhon një vetë mobilerit, apo keni kontraktuar me kompani tjera dhe me pas bëhet edhe shqitja e tyre në tregun suedez? Na vetëm i shqesëm, i bojmë përësit, nuk i prodhojmë vetë mobilet, i blejmë pe i shtetë ndryshme. Ka prodhime Suedis, Danimarkës, Finlandës, Lituanis, Polonis, prej Indije, të më thonë shtetet ndryshme. Suedezët, cilën stil ose model të mobilerive preferojnë, ato klasikun, elegant, apo tradicional? Suedezët i preferojnë ma shumë tradicional, dojnë me konë kvaliteti me konë të hujt, ma shumë i pëlqin me konë më dukë
të bukra. E keni fjalën për shqiptarët? Shqiptarët, po edhe tjertë, prej vendet tjera, prej Afrike, prej Sirije, po në përgjithësit hujt kanë dëshirë më dukë më të bukra, për së edes të edojnë kvalitetin. Sigurisht cilësia ka shumë rëndësi dhe unë juroj shumë suksese në aktivitetin tuaj, në biznesin tuaj familjar që ju keni, por pres dhe urimet tuaja për televizionin e ri që sapo është hapur i pari televizion shqiptar në Suedi. Faleminderit edhe për juve si keni gjetë kohë më orë këtu në shopping, se Suedia është shtet i madh edhe rrugë gjatë më orë prej atij qytetit ku ju e keni hapur televizionin. Ju uroj suksese, shpresoj që do të shihem më shpesh.